Rikthehemi në transmetim të drejt për drejt. Kryeministri Rama ka lënë pas Busto Arsizion, tani më i cili po boshatiset, por atje nuk do të mungoj deri në minutat e fundit. Kolegja jon Fiorella Beleshi që kemi në lidhje të drejt për drejt. Fiorella, të përshëndes, por njëkohësisht me ty dua të përshëndes dhe t'i uroj mirë se ardhjen edhe kolegut Ben Manaj nga Londra, atje ku do tjetë edhe stacioni i radhës si kryeministrit. Ben, ju lutem të më prisni në linjë përsa kohë që Fiorella duhet të largohet edhe nga ato ambiente për t'ju bashkuar pastaj pjesës. Fiorella, si u duk ky fjalimi kryeministrit dhe a pati feedback në atë sallë? Një fjalim një orë më i shkurtër se sa në Athin. Pasi fjalimi kryeministit Rama përpara shqiptarëve të Italisë ishte rreth 60 minuta, ndërkohë në Athin fjalimi ishte më i gjatë, me nota më patriotike, ndërkohë duhet themi që momenti më emocionues për shqiptarët, e cilët ishin sot të pranishëm në Pallatin e Sportit në Busto Arsizio, ishte pikërisht dokumentari përgatitur nga organizatorët duke nisur që me eksodin e shqiptarëve, të cilët udhëtuan drejt Italisë në vit në fillim të viteve 90 dhe më pas duke vijuar me të gjitha rastet, jo vetëm përmendja shqiptarëve në media, por dhe rastet e suksesit të artistëve shqiptar në fushën e art, të cilët kanë triumfuar në skenat italiane dhe duke nisur edhe duke përfunduar deri tek firmosja marrëveshjes apo si për pensionin, gjithashtu edhe për emigrantët, kampin e emigrantëve, të cilët Shqipëria hapi derën në Itali për të pritur të gjithë ata emigrantët, të cilët drejtohen drejt Italisë, por do të në Shqipëri pas marrëveshjes Rama Meloni. Duhet themi që shqiptarët, të cilët ishin të pranishëm këtu në Pallatin e Sportit, kishin një entuziazëm, por jo në përmasa që ishte në Athinë, dhe nga ana tjetër ishin ata të cilët, kur ne kemi mundur të komunikoni me ta edhe gjatë fjalimit të Zotit Rama, por edhe më para, ata treguan që jemi të kënaqur që sot jemi një popull, kemi ardhur për kryeministin e Shqipërisë, por nga ana tjetër një ndryshim tjetër i cili u vure ditën e sotme në krahasim me takimin e parë të Zotit Rama me shqiptarët ishte pikërisht që në nisje u këndua himni shqiptar dhe italian, ku në Athinë u këndua himni shqiptar dhe ai Bashkimit Evropian dhe jo ai grek, ndërkohë këtu shqiptarët kishin marrë me vete kras flamurin shqiptar dhe flamurin italian në shenjë mirënjohje dhe në shenjë miësie ndaj një vendi ku prej vitesh jetojnë dhe punojnë së bashku me familjet e tyre, madje shumica prej tyre kanë krijuar dhe familje, dhe pikërisht ai dokumentari ku flitet për eksodin në fillim të viteve 90 ishte emocionues për shkak se disa prej tyre edhe i kanë përjetuar vet apo prindrit e tyre. Nga ana tjetër duhet themi që ditën e sotme Zoti Rama e vuri theksin pikërisht në atë se çfarë e lajmëruan dhe në raportimin së bashku më herët tek pensionet, marrëveshja për pensionet, të cilët priten të përfitojnë sipas Zotit Rama rreth 400.000 shqiptar, por nga ana tjetër Zoti Rama nuk la pa nënvizuar që rreth në Itali jetojnë rreth 700.000 sipas tij 700.000 shqiptar, ku një treta prej tyre janë me pasaport italian, çka do thotë që kanë të drejtën e votës, ku vetëm me 9 qershor do të votohet për eurodeputetët e Italisë për Parlamentin Evropian, duke treguar që ndryshe nga vendet tjera ku politika ka bër luftën e saj ndaj njëra tjetrës apo kanë arritur marrëveshje, në Itali janë vetë shqiptarët ata të cilët fillimisht kanë dalë në çdo media duke thënë që e statu në albaneze ishte një shqiptar apo që e ka bërë këtë krim, sot janë vetë shqiptarët ata të cilët e kanë kthyer historinë, kanë kthyer faqen e tyre medaljen tjetër të shqiptarëve, duke treguar që është një popull i barabart mes europianëve, dhe tashmë duhet të Zoti Rama, duke përdorur edhe ironinë apo batutat e tyre, që edhe kishte ovacione në sallë për shkak të fjalimit të tij, kur tha që sot nëse një italian ju sheh, ju duhet t'i thoni çfarë po sheh, pasi duhet të jeni kryelar dhe duhet të jeni krenar për vendin që nga vini apo prej kuj keni pas të shkuarën, keni dhe mund të keni të ardhmën, pasi bëri dhe një ftesë për të kthyer të gjithë ata shqiptarë të cilët duan të punojnë në agroturizëm, për të kthyer në vendin tonë në hoteleri apo në të gjitha fushën e turizmit, për të kthyer dhe për të punuar, pasi tashmë pagat sipas tij janë të mjaftueshme për të jetuar, madje janë të barabarta edhe si në Europë. A pati Fiorella një ftesë për të votuar gjithashtu? Zoti Rama,
Jo, nuk ishte një ftesë për të votuar, por ju kujtoj edhe politikës, pasi duhet themi që Edi Rama nuk ka një fjalim, nuk ishte një fjalim që i doli në moment, ishte një fjalim i përgatitur dhe ai di shumë mirë peshën e fjalës, përmendi, ju kujtoj jo vetëm shqiptarëve, por edhe politikës në Itali, duke referuar vetëm politikës në Itali, pasi ai e konsideron Gjorgja Melonin si një mike pa e për Shqipërisë, por duke thënë që shqiptarët janë faktor tashmë në Europë, në vendet ku jetojnë, sidomos aty ku ka një shumicë të theksuar të tyre. Por mungoi një gjë, duhet të mirëjon. Ju kujtoj që kanë të drejtën e votës në shtetin ku jetojnë, siç është në Itali sot, por harroi të përmendë votën e diasporës, votën për të dhënë të drejtën atyre shqiptarëve të cilët jetojnë në Itali për të votuar për zgjedhjet parlamentare në Shqipëri, pikërisht nga vendi ku sot ata jetojnë. Një moment që nuk është bërë ende gati në Shqipëri pasi palët politike dhe nga frika, por edhe nga mosdakordësia politike nuk kanë arritur ende ta bëjnë realitet që shqiptarët ju jepet të drejta e votës për të zgjedhur edhe deputetët e Shqipërisë, për të cilët paguajnë taksa, por gjithashtu edhe remitancat e emigrantëve janë një bazë e mirë në ekonominë shqiptare. Por zoti Rama u mundua duke treguar që keni këtu të drejtën e votës. Ndërkohë për votën në Shqipëri, duhet parë nëse do të kemi dakordsi deri në fund të këtij sesioni parlamentar që më pas, edhe ndoshta në momentin e fundit ku do ketë takimin e fundit në Düsseldorf të Gjermanisë, për të bërë publike nëse do kemi, nëse do votojnë shqiptarët apo jo në zgjedhjet e arsyeshme parlamentare. E drejtë, ndryshe nga takimi më parshëm ai i Athinës në 12 maj, sot u vure që në podium nuk u ngjit askush tjetër përveç se artistëve që kryeministri kishte marrë me vete dhe gjithë vëmendjen ja kushtoi vetes. Mediat italiane nuk është se raportuan mbi këtë ngjarje, ndryshe nga ato greke që edhe përpara vizitës anatemuan ndër të tjera se mund të përbënte një rrezik praninja e tij në qendër të Athinës, e analizuan pastaj edhe faktin se nuk mund të kishte një ambient. Sot që po flasim, a ka një agent që pason kryeministrin apo është direkt kthimi për në Tiranë? Do jetë kthimi në Tiranë, rreth orës 19:00 ditës së sotme është parashikuar që të jetë kthimi për në Tiranë, do është thjesht një vizitë një ditore, pastaj vetëm Londra dhe Gjermania mund të ndryshojnë pasi nuk do jetë njëti skenar përse për këtë vizitës, edhe për shkak të largësisë, por Gjermania ka një tjetër filozofi pasi do të jetë ndeshja e Shqipërisë dhe politikanë do të jenë një ditë përpara për të parë dhe ndeshjen gjithashtu dhe shqiptarët dhe mund të kemi një ndryshim, nuk mund të jetë një vizitë një ditore, gjithashtu edhe Londra do të zoti Rama së bashku me delegacionin do të jenë një ditë më përpara, por Londra mund të ketë ndryshime e të datës, pasi është parashikuar që fillim të mbajmë 2 qershor do të mbahet me 9 qershor, deri paktën deri informacion që deri tani ishim dhe mund të ketë ndryshime më vonë, por duhet të themi që ditën e sotme kishte disa të ftuar të tjerë në Athinë kishin probleme me autoritetet për shkak të vendit, për shkak të sallës që nuk po e gjenin dhe për shkak të problemeve teknike që po nxjerrin, ndërkohë ditën e sotme kishin të pranishëm autoritetet lokale italiane. Nga ana tjetër ishin të gjithë kryebashkiakët e qeverisë, kryebashkiakët e majtë në Shqipëri, mes tyre edhe kryebashkiaku i Tiranës ku në Athinë mungoi, dhe nga ana tjetër kemi parë edhe Iglitarin, i cili ishte pikërisht ditën sot më i pranishëm për të mbështetur një takim që siç kanë quajtur vetë socialistët organizatorët, një diel shqiptare në veriun e Italisë. Mirë, përmbyllet këtu. Fiorella, shumë faleminderit për gjithë raportimin që ke bërë, jo vetëm gjatë këtij transmetimi, por për gjatë gjithë ditës së sotme. Kthim të mbar për në Shqipëri.